Nga Florida në Ohio, mbështetësit mblidhen rreth kandidatëve të tyre, ndërsa koha e zgjedhjeve po afron. Në shtetin fushbetej të Floridas, të pranishmëve ju kontrollua temperatura në tubimin e parë të presidentit Trump që nga diagnostikimi me COVID-19. Është e mrekullueshme që kthehem në shtëpi, që në Florida i kthehem zyrtarisht fushatës. Me vepra dhe fjalë, Zoti Trump shpjegoi shërimin e tij nga COVID-19. Tani thonë se jam imun, e ndjej, ndihem i fuqishëm, dua të ecë afër publikut, dua t'ju puth të gjithëve. Ndërsa për shkencën vazhdon të jetë i paqartë imunitetin ndaj COVID-19, në një tubim tjetër në Ohio, kandidati demokrat për president Joe Biden kritikoi Zotin Trump për shëndrimin që mbajti ndaj sëmundjes së tij. Sjellja e pamatur dhe e papërgjeshme që nga diagnostikimi i tij, sa më gjatë që Donald Trump është president, aq më i papërgjeshëm bëhet. Analisti politik Bruce Kane thot se ndoshta presidenti po mundohet të tregoj forcën në përgjigjen e tij. Kjo ishte mënyra më e mirë për të paraqitur një realitet tjetër. Të dukej i prekshëm, i dobët dhe i sëmurë do të ishte keq për të. Por trajtimi dhe shërimi nga sëmundja e Zotit Trump mund të sjellë efekt të kundërt, thot analisti Kane. Reagimi i tij ndaj Covidit dhe disa deklarata të tij lidhur me sëmundjen dhe mungesa e ndjeshmërisë nuk po shihen mirë nga votuesit e moshuar. Florida është shtet me shumë të moshuar që jo vetëm janë të ndjeshëm ndaj sëmundjes, por edhe mund të vdesin nga COVID. Ndërsa Zoti Trump fitoi Floridën më 2016-ën, gara këtë herë është e hapur. Sondazhet e fundit e nxjerrin Zotin Biden në një epërsi të lehtë ndaj Zotit Trump në Florida. Shtet ky kritik për të dy kandidatët. What Mr. Trump is trying to do is to get his people out. Zoti Trump po mundohet të nxjerrë njerëzit e tij në tubime, t'u japë energji që të votojnë, sepse nëse ai bin në veçantë votuesit e bardh, mund të kompensoj humbjet midis grave dhe votuesve të moshuar. Ndërsa fushata e Zotit Biden ka për qëllim që të mos përsërisë gabimet e Hillary Clintonit. Latinët që janë grupi më i madh mes pakicave janë të rëndësishëm në këto zgjedhje. Si pas sondajëve kombëtare, më shumë se gjysme e tyre mbështesin Zotin Biden, edhe pse Zotit Trump ka përkrahjen e Amerikano-Kubanezëve një grupi madhvotuesish në Florida. COVID-19 është çështja kryesore për Amerikanët të cilët me votën e tyre do të përsaktojnë se kë e dua në krye të vendit për të luftuar sëmundjen.